Bankers Petroleum Albania në vijim të mbështetjes që e për zhvillimin ekonomik të zonës e operacioneve të veta, në kuadër të programit të zhvillimit ekonomik dhe nxitjes së biznesit të vogël dhe të mesëm, ndihmojnë në organizimin e prezantimit të oficinës në qytetin e Fierit. Oficina është një iniciativë dhe projekt i përbashkët i Fundacionit Soros dhe Institutit Harry Fools, që synon kualifikimin e sipërmarrësve të rinj për të përshtatur me ndryshimet e vazhdueshme të ekonomisë globale dhe të arrin të kryojnë biznese komercialisht të qëndrueshme që të mund të penetrojnë me produkte dhe shërbime në tregun ndërkombëtar. Zhvillimi i qëndrueshëm ekonomik është një nga shtyllat e programit investimeve në komunitet të Bankers Petroleum. Prej 2 vjetësh ne kemi çelur një program të granteve të vogla ku mbështesim biznese të vogla dhe të mesme në zonën ku ne operojmë. Ne kemi synim rivitalizimin dhe gjallërimin e aktivitetit ekonomik në zonën tonë. Por ne e kuptojmë që nuk jemi të vetmit që jemi të përfshirë në iniciativa të tilla. Iniciativa që ne po mbështesim si kompani sot, iniciativa e Swiss Entrepreneurship Program dhe Fondacionit Soros dhe partnerëve të tjerë që janë të përfshirë në këtë projekt, është një iniciativë që na u prezantua dhe na duket shumë e mirë për t'u aplikuar dhe në qytetin e Fierit dhe në zonën e Patos Marinzës. Prandaj Bankers e mbështet këtë iniciativë, qoftë me praninë dhe me organizimin e eventit sotëm, por qoftë edhe me grante në të ardhmen, nëse kjo iniciativë do të provohet që është e dobishme për banorët dhe për qytetarët e qytetit tonë. Pjesëmarrësit shprehen interes të lartë për këtë program dhe po mendohet seriozisht që një program i ngjashëm të mund të aplikohet dhe me sipërmarrës të rinj në rajonin e Fierit.